Makina gjermane e britanike janë vënë në funksion. Njëjtë edhe një aeroplan nga Zvicra. Por personazhi kryesor i gjithë këtij zhvillimi që po ndodh në Kosovë është një amerikan. Është generali Wesley Clark që pritet në aeroportin Adem Jashari si mysafir special i Ministrisë së Mbrojtjes. Madje shefi i kësaj të fundit Armand Mehaj e shoqëron të ftuarin edhe në autobusin Bartës nga pista bashkë me komandantin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, Rahman Rama. Amerikani komplimenton ushtarakët kosovar. Se Forca e Sigurisë së Kosovës është shëndruar në ushtri të vërtetë, generali pensionuar e pa në pritën që ju bën në ministri. Garda ceremoniale i ofron pritjen shtetërore, ndërsa ministri Mehaj i dha medalje ushtarake. Clark gjatë luftës së Kosovës ishte komandant suprem i forcave aliate të NATO-s, kur alianca drejtoi për 78 ditë në vitin 1999 bombardimet mbi saqet serbo-jugoslave që i dhan fund terrorit të Serbisë dhe tërhoqi atë nga Kosova. Kthimi në vendin për lirinë në të cilët u angazhua është fort emocionues për 78 vjeçarin. Jam i nderuar dhe i lumtur të kthehem në Kosovë. Kjo është mundësia e parë që po e vizitoj Ministrinë e Mbrojtjes. Ndër vite jam shumë i impresionuar derisa shoh përparimin e Kosovës drejt marshit në demokraci e liri. Shpresoj që kjo të ndodhë edhe me rritjen e përparimin ekonomik për popullin e Kosovës. Generali foli edhe më për virtytet e kosovarve e kosovareve. Njerëzit e Kosovës kanë shfaqur një shembull për të gjithë botën se vendosmëria e tyre për të jetuar e punuar dhe për të shërbyer demokracisë ka kuptim për një shtet. Për kontributin që e quajti të jashtëzakonshëm për lirinë e pavarësinë e Republikës së Kosovës, ministri i Mbrojtjes njoftoi se qendra e studimeve universitare nga ky shtat korrekt quhet me emrin e amerikanit. Kjo më e pakta si mundem me bë për një hero siç është generali Wesley Clark. Ai tregoi se qeveria do e rrit buxhetin për ushtrin vitin që vije, përderisa foli edhe për misionin e ushtarëve kosovar në Kuvajt. FSK-a ka synimin primar integrimin në NATO dhe dregimin jashtë vendit në mbrojtje të paqes dhe sigurisë në botë. Në këtë paraqitje nuk u tha asnjë fjalë për angazhimin e generalit Clark në Ministrinë e Mbrojtjes. Vetë ministri para disa ditësh njoftoi se ushtaraku amerikan i ofrua si këshilltar për të ndarë përvojën e tij ushtarake diplomatike.